أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الله نفالندروين për ti falen ndim kërkojm kon Allah subhanahu wa taala e udhzon rrugën e tij të drejt, nuk ka kush hundër sa të cilën lën të humbur, nuk ka kush udhzon rrugën e tij të drejt. I dërgojm salavatet Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së pastër, shokëve të ndershëm dhe gjithë atyre që ecin dhe ndjekin rrugën e tij me përfitshmëri. Në radhë parë përshëndes grupin e dytë tash me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elus Allah subhanahu wa ta'ala që këthim në këto regullat e të zhvidit, jetë këthim i mbar, i bekum, i begatum e i bereqetshëm për ju që keni qenë me ne në këtë rrugëtim, është e njohur forma e mësimit, ndërsa për nxënësat e ri i dëshirojmë mirëseardhje e inshallah adaptohen me ne. Ne do t'i marrim, do t'a bëjmë një përsëritje pasi që kemi pas një shkëputje diku parafarsisht 8 muaj. Nëse zgaboj 8 muaj ditë ka pas shkëputje. 8 muaj ditë nëse zgaboj e kemi pas shkëputjen. Allahu mustaan. Elus Allahun Allahu menae kompenzu se me të vërtet është humbje për mu që 8 muaj ditë mos me pas mësim me ju, jem frigu pi shpërblimit madhe, po frigona që jem hinë gjuna dika, edhe Allahu na ka të privu pej këti shpërblimi. Për elus Allahun që Allahu me nabon asip që të hecim zbashko dhe mos të ndalim i mu me mësim. Para se me fillu, a jenit pajtimit me bo, me marë nga një regull në përsëritje e ka dy regull. Hajde shpejt, te bojmë një sondaj shpejt që tu. Jepeni ka një koment, a një jenit interesum nga dy regulla me marë përsëritje, desa me mbria që ku jenë andal, apo veç ka një që me qenë përsëritje e mirë. Edhe mi jep një mundësi këtë në të rive, mos mi ngarku. Se tash këna mësim dyre një, do më thonë, i marim atere për para e këna marë veç një regull një. Unë po propozoj me i marë dy regula njohë, një mësim një regull. Për shembul, tajten një regull, të shtunde një regull, që i bjen dy regula njohë. A e një të pajtimi që shto? Hajde të shesim në votime. A përso votimet jo në haram. Ta da gjuhat dikush. Votime, hajde ta votojmë. Sa jo për një, sa jo për dy. Unë po propozoj që se cilin mësim, apo se cilin dit ka një regull të amore. Se bëhet shumë aty. Se kuptut, besoj që i thash, sonde kena njësë të mërkurën, ama për javës tjetër do të fillojmë tejten. Tejtet shtunde. Ditën e ejta dhe shtunde do të kemi, do më thonë, nga ora 22, prej orës 10. Shumica pisho ka një jonë. Shumica jonë ka një... Atëherë, nuk po umbim kohën nga një regull, për marim pra sonte, ashtu është mirë që motra që po propozon Ermira, po thot, për një se mos po është pak ngarkes për neve që i fillojmë tashë. Për një pëmorëm. Hajde, bismillah, pra po fillojmë, pëmorim regullin e parë, që është nunul mushaddede, nunul mushaddede, o mimun mushaddede. Nunul mushaddede, edhe mimun mushaddede. Qëka në kupton nunul mushaddede, edhe mimun mushaddede? Nuni, shkronja nun, me të zhdid, shkronja nun me të zhdit, apo shkronja mim me të zhdit. Osh një për regullave të zhvidit, kur shkronja nun, apo shkronja mim, vije me të zhdit. Sikur se që e kena këtu në shembo, që këtu e kena pru nunin me të zhdit. Nun mushet dhe është, do më thonë nuni kura me të zhdit.
apo mim mushaddada është si në këtë formë këtu. Çfarë po thot teksti këtu poshtë kur shohim nun me shadde, nunin do thot me të shdid, mbi të apo mbi mimin me të shdid, apo mimi që është me të shdid, e zgjasim gunnen në dy harakete. Gunnen çka është, është do më thonë që nxirret prej hundes, do më thonë mbajtja, për shembull si kur se në rasit, që shembulli me mimi. Qërët, ashtu mimi i parë është me kesra, me i, le zot mi. Mimi i dytë do me të shdit edhe me i. Qësh le zot, mim, apëshe po të kjo, që kjo është i thonë gunnen. Mim, e mbanë dy tone, mbanë dy tone, mimi dy tone mbanë. Mim, qëre, mim, gje, mim, apo shembulli dytë, qëre. Tashtu, është thonë, e kem haru me qitë zanorën u. Zanorën u kem haru me qitë të, është thë, shkronja the, është me u. Me zotë thu, mimi me të shdite dhe me, me, thonë, thonë, apëshe, dy tone, thonë, kjo se përket, mimit me të shdit, shqyqo tash, tash shqyqoje, shqyqoje tash nuni me të shdit, shembu si le dzot, qëre, lenus kinen në kom, qëre, lenus kinen në kom, apëshe nunin me të shdit që shme mbaj dy tone, pe formaj gënnen të quajtur. Lenus kinen në kom, lenus kinen në kom, që ta shë rasti tjetër. Le tatu me inne, dy tone ve mbaj. Le tatu me inne, dhe më thonë, kërë shojmë nunin me shedde, me të shdid, mbite, apo mimin me të shdid, mbite, e zgjasim gënnen derin e dy harake, derin e dy tone. Dhe më thonë, lenuskinenne, ku më pëshet dy tone, për mbon, letato me inne, apo mimme, thonme, besej se është e, kjartë.